Sot, lutu për mes fjales, me David Plat. Mateu kapitulli 16 vargu 18 Jezusi po i flet pjetrit dhe po i thot. Dhe unë po të them gjithashtu se ti e pjetri, dhe mbi këtë shkëmb, unë do të ndërtoj kishën time dhe tyrët e ferit nuk do të amundin atë. Ky vargë, ka ngritur shumë pyetje dhe kundrështime në historinë e kishës. Qfar du me thë ka kur Jezus i thot? Ti e pjetri, dhe mbi këtë shkëmbë unë do të ndërtoj kishën time. Cili e shkëmbi imi të cilin do të ndërtohet kisha? A është pjetri? A është Jezus i shkëmbi? A janë apostuit? A është unë gjili? Unë jam i bindur se përgjigja është po. Mendoni për këtë. Ajo që është e veçanta këtu, është se emri Pjetër do të thotë shkëmb. Pra është një lloj fjalësh. Jezusi në thel po thotë. Po të them, ti je shkëmb dhe mbi këtë shkëmb unë do të ndërtoj kishën time. Që sigurisht na drejton tek fakti që Jezusi po sheh një lloj themeli tek Pjetri. Ti je shkëmbi Pjetër. Dhe mbi këtë shkëmb unë do të ndërtoj kishën time. Por cili është themeli tek Pietri, që është kaq domethënës. Pikërisht, pak përpara kësaj, Pietri rëfen besimin e tij në Krishtin. Ai tha: Jezusi është Krishti, biri i Perëndisë gjallë. Dhe Jezusi po thotë: Ky rrëfimi i besimit është rrëfimi i besimit mbi të cilin ndërtohet kisha. Pra në këtë varg, Jezusi po thotë: duke u nisur nga ky rrëfim. Pjetër, ti je një apostull autoritar, i dërguar nga Unë për të shpallur ungjillin dhe mbi shpalljen prej Teje dhe këtij ungjilli. Unë, unë do të ndërtoj kishën time. Kështu, shkëmbi i kishës janë njerëzit e Perëndisë që shpallin të vërtetën për Krishtin, ungjillin e Krishtit. Specifikisht këtu, Pietri si apostulli i parë që e bëri këtë deklarat. Më pas në bërin të gveprat e apostuive dhe pjetri e shpal këtë unë dhe tremi njërës shpëtohen. Dhe sa po kjo gjë, kisha e hershme filojt i përkushtohet mësimeve të apostuive dhe mira njërës të tjerë pranuan krishtin në ditët në vazhdim dhe ne shojmë se si Jezus i ndërton kishën e ti dhe Pietri ishte qëndre asaj që Jezus i përbënde për ndërtimin e kishës së ti. Për gjatë gjithë 12 kapituve të partë dhe prave të veprave të apostuve, që është pikërisht, arsueja pse pali thate kapitulli 2 i Efesianve. Kisha është ndërtuar në bithemerin e apostuve, por realiteti është se, ku ku njerëzit e përëndis për po shpallin unë gjillin e krishtit, Jezusi do të ndërtoj kishën e ti. Gjithë shka filloj me rëfimin e pjetrit. Pikër ishtë këtu. Por kjo do të vazhdoj për te kapitulit 12 të veprave të apostuive. Ndërsa pali, po shpalë të unë gjillin dhe pastaj në pjesën tjetër të testamentit të ri, dhe për këto 2000 vite të fundit. Jezusi ka i qenë duke ndërtuar kishën e ti. Ndërsa njerëzit, kanë qenë duke e shpalur atë si birin e përëndisë e gjallë. Mendoni se qëfar do të thotë kjo. Për jetën tonë sot, Jezusi është ende duke ndërtuar kishën e ti. Si po e bën këtë, po e bën për mes jush dhe për mes meje, duke e bërë të njohur këtë lajmë të mirë. Aty ku ne jetojmë dhe ku do ku përëndia në drejtonë në mbarë botën. Kuptoni pjesën që përëndia ju ka dhënë të luani, në ndërtimin e kishës të ti dhe mësoni këtë premtim, ndërsa njerëzit e përëndis shpallin unë e Jezus Krishtit, Jezus do të ndërtoj kishën e ti, dhe asgjë nuk mund të ndalë këtë, vdekja nuk mund të ndalë, dhe portat e ferit nuk mund të ndalin për hapin e unë në botë. Përëndi, ne lutemi që të nëndimosh sotë, që të jemi besnik në shpallin e ungjillit për të shpallur të vërtetën tënde. Ne lutemi për një mundësi sot, për të ndarë lajmin e mirë të Jezusit. Shpëtimtarit, birin e Perëndisë së gjallë, asaj që ai i ka bërë për ne, që të mund të na falen mëkatet dhe të mund të jemi pjesë e familjes tënde. Perëndi, ne lutemi që ti ndërtoj të ndërtojsh kishën të nde për mes nesh, të shpallesh unë gjillin për mes nesh. Në lutemi që bazuar në këto vargje, ti të na ja për sigurin se asgjë nuk mund t'i pengoj njerëzit e përëndis që të shpallin unë gjillin e përëndis në mbar botën. Në ndimo përëndit a shpallim atë me siguri, me gudzim dhe dhe mshurit e kë njerëzit që takojmë sot dhe ku do ku ti na drejton, në mbar botën. Në emër të Jezusit, në lutë e mi. Amen.